Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Pija që u zgjat jetën, ai piu një gotë çdo ditë dhe jetoi 100 vjet. Keni dëgjuar për kefirin, bëhet fjalë për një produkt unik bulmeti, një nga më të pasurit me probiotik në të gjithë planetin. Tani, ai njihet si një nga ushqimet më të shëndetshme të shekullit të 21 dhe në Shqipëri gjendet edhe në supermarkete. Ai është i pasur me probiotik dhe me përbërës aktiv të mirë për stomakun, po ashtu përmban 30 lloje të bakterieve të mira të cilat ndihmojnë kundër tumoreve, bakterieve, qelizave të këqija e të tjerë. Çfarë është kefiri? Kefiri është qumësht i fermentuar i cili ngjan po njësoj si kosi. Sipas të dhënave, fermentimi arrihet duke kombinuar qumështin me kokrrizat e kefirit dhe duke i mbajtur në frigorifer për mbi 24 orë. Kefiri bëhet me lloje të ndryshme qumështi dhe ka nevojë për kokrriza të gatshme të cilat mund të blihen në supermarket apo edhe në dyqanet me produkte bio. Këto kokrrize prej fare bulmeti dhe bakteresh të mira janë organizma të gjalla me profil unik. Ato janë një masë gelatinoze e but e përbër nga proteina lipide, polisakaride e të tjerë dhe shërben si farë për zënjën e kefirit. Këto kokrriza që formojnë një lëmsh të bardh ose të verdh munden që të përdoren një jetë të tërë për sa kohë ruhen në kavanoz qelqi të mbuluar me qumësht. Llojet e kefirit. Kefirin mund ta gjeni në lloje të ndryshme dhe kombinohet me mjalt, arra, barishte, perime, fruta apo çokoladë. Llojet kryesore të kefirit janë: ai i thjesht me qumësht, kefiri me ujë, kefiri me ujë arr kokosi ose kefiri me lëngje frutash. Këto lëngje shtohen gjatë procesit të fermentimit. Si konsumohet kefiri, vlerat e kefirit janë të pafundme dhe për rrjedhoj, mjek të ndryshëm e kanë renditur kefirin në listën e produkteve më të mira të bulmetit bashkë me kosin. Probiotikët, si pas të dhënave, ky lëng ka shumë probiotik se kosi. Probiotikët janë bakteret të mira të cilat e mbajnë stomakun të shëndetshëm. Bakteret e mira nuk duhen nënvlerësuar sepse 75% e sistemit imunitar të njeriut e ka piknisjen tek sistemi tretës. Burim kalciumi. Kefiri përmban shumë kalcium dhe vitamin K2, dy përbërës të rëndësishëm për eshtra që parandalojnë rrezikun e frakturave me 81%. Djeshmëria ndaj laktozës. Kefiri përmirëson tretjen dhe pakson djeshmërinë ndaj laktozës dhe problemet me tretjen. Ky përmirësim është më i fortë në rastin e kefirit se sa tek kosi. Sëmundjet nervore. Kefiri rekomandohet të përdoret kundër sëmundjeve nervore, sklerozës dhe pagjumësisë. Anemia. Mjekët të rekomendojnë konsumin e 1 litër kefiri në ditë kundër anemis. Bronkiti. Sëmundjet të tilla si bronkiti, astma apo problemet me zorrën e trash kërkojnë një trajtim me gjysmë litri kefir në ditë. Kefirin, të cilin shpesh e quajnë pije gjatësisë, është i pasur me cilësi terapeutike të cilat rrjedhin nga kokrat e tij. Është plot me vitamin B të cilën e krijon tharmi dhe për përdallim nga jogurti i zakonshëm, i cili nuk rekomandohet të pihet në sasi të mëdha, kefirin mund ta pini në sasi të pakufizuara.
Kefiri, cili në të vërtet ka formën e kërpudhës, shumë shpejt, shumë zohet dhe mund të rritet deri në madhësin e arës. Është përplot me proteina, polisaharide dhe yndyr. Më së shumti, përdoret jashtë të quajturi kefiri qumështit, i cili përftohet duke e nxjerrë në qumësht. Kefiri qumështit ka përdorim më të gjerë, mirë po ashtu, kokrat e kefirit mund të përzihen edhe në ujë. Është i mirë për fëmijët, për rregullimin e jashtëqitjes, për imunitet, por gjithashtu edhe për humbje peshe, gjë që është përbërësi kryesor i shumë dietave të shpeshta, qëllimi të cilave është pastrimi i organizmit. Me konsumin e kësaj kërpudhe mund të shfaqen reakcione të padëshiruara si që janë diarreja dhe problemet me barkun. Gjithsesi, mos u friksoni sepse kjo është vetëm një shenjë që do të thotë se trupi ka reaguar ndaj konsumimit të kërpudhës, ndërsa në periudhën e ardhshme duhet vetëm që të përshtatet sëmundjet të cilat përdorimi i kefirit ndikon. Nerva dhe pagjumësia, këshillohet të pijet një gotë kefir në darkë, bronkiti, astma, sëmundjet e zorrës së trashë, këshillohet gjysmë më litër kefir në ditë, anemia, 1 litër kefir në ditë, ekzema, shërohet duke pirë dhe duke lyer përkohësisht plagën çdo mbrëmje me kefir. Në mëngjes do të pastrohet dhe në mbrëmje do të lyhet përsëri. Ndihmon në ngadalësimin e sklerozës. Kjo është një fazë në të cilën, kur ajo nuk është avancuar dhe në përmirësimin e saj në fazat fillestare. Si mund të përgatisni vetë kefirin në kushtet e shtëpisë? Për këtë ju nevojitet qumësht i freskët, ai organik është më i mirë. Një kavanoz i madh me kapak, një lug druri, një kulles, një tas i madh dhe disa kokra kefir. Kefiri në disa vende shitet i gatshëm. Së pari shtojmë kokrat e kefirit në kavanoz. Do të dëshironi rreth 3 lug për çdo vonë qumështit. Dhe pastaj ngadal derdh qumështin tuaj mbi kokra. Butësisht trazojmë përzierjen dhe vendosim kapaku në kavanoz, por duke e lënë atë pak të lirshëm për të lejuar gaznin që të dalë. Hapi i dytë është ajo çfarë ndodh me fermentimin. Koha që lini përzierjen e kefirit të fermentojë nga 12 deri në 48 orë varet nga ju. Nëse e lini pak, kefiri do të jetë i hollë, më i ëmbël dhe sa më shumë ta lini, aq më shumë ai do të bëhet më i trashë dhe më i thartë. Është rëndësishme që kavanozi të jetë i vendosur diku larg nga rrezet e direkte të dritës. Do të shihni se pak kohë më pas përzierja do të fillojë të ndahet në dy shtresa, më e trashë sipër dhe më e hollë dhe e verdhë poshtë. Është koha kur qumështi fillon të ndahet në gjizë dhe në hirë. Pasi mendon se kefiri është gati, trazojni lehtë përzierjen e fermentuar dhe kullojni në një tas të madh. Kjo do të nxjerrë jashtë kokrat e kefirit nga kefiri i lëngshëm. Kokrat vendosini në kavanoz dhe derdhni kefirin e lëngshëm për ta ruajtur. Ju mund ta ruani në frigorifer për përdorim të përditshëm ose mund ta lini në banak edhe për 2 ditë të tjera. Pasi e keni grumbulluar kefirin, do t'i lini kokrat për të filluar procesin, por mos i hidhni tutje. Ju mund t'i përdorni ato sërish. Mund të derdhni një sasi të vogël të qumështit mbi to dhe ruani në një enë të vogël derisa të jetë gati për një tjetër grumbull kokrash. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.